Në Shqipëri, dhuna në familje mbetet një problemi për hapur. Në materialin e sotën, po sillim historinë e Teutës, e cila dhunohet prej shumë vitesh nga i shoqi. Emri, mosha dhe zëri i saj janë ndryshuar për arsye sigurie. Korrespondenti ynë Iliriana Golli në Tiranë përgatiti këtë kronikë. Kjo është Teuta, 48 vjeçare, nën e 5 fëmijëve. Ajo sapo ka ardhur nga gjykata ku kërkoi divorcin me bashkëshortin e dhunshëm pas 30 vjet martesë të vështirë. Emri dhe mosha e saj mund të mos jenë të vërteta, por dhuna që ajo pëson rregullisht në familje është një dëshmi e dhimbshme e asaj çfarë ndodh çdo ditë prapa mureve të privatësisë së familjeve shqiptare. Martesë një sik në dorë, atë më vjen nga mbrapa. Unë ikë jarë natën në orën 10 natës dilja nga shtëpia nga frika. Një natë tjetër desh vëmë të prizën në korent. Prapë në shtëpi, hapi dritarën për të mbut nga dritarja. Qëto që kam borë, që kam sakrifiku, kam borë për fëmijët. Asë që për vetë. Kam dhënë qakë trupi për ata fëmijë. Kam jetu shumë keqë. Pa shtëpi, rrugë më rrugë. Në njerë kam dhe shpinë dhe i qka të mbjusë vetër. Bashorti alkoholizuar e njësi dhunën fizike dhe psikologjike pas 10 viteve të para të martesës, Teuta duroj dhe fsheu këtë dhunë bi 20 vjetë me shpresën se ai do të përmirsoj, por 5 vjetët e fundit dhuna u bëhe padurushme dhe rezikshme për jetën e saj, asa jo kërkoj divorci në gjukatë dhe ndimën e qendrës komunitare sot për të ardhmen. Nga një mhyp një ankthë dhe që ku më mbytë me frymën, më duku si do vdes, më duku si ku po dikush po më bjerë, po më gjunë, më duku të më merë mendja nga njerë të bëjt diçka nga për vete. Them nga njerë bold, nuk e dyrojt do të vetër më bold, të marë të pi do i lachet vdes, se nuk po muj më dyru. Hadhe nga shpia, hadhe fmit pa punë, buri pjernec, vetë po kam dalë nga shpjesës së durojt do të rima me te. Teuta thotë se tani nuk mban as një shpresë që martesa e saj mund të shpëtohet, da e kërkon divorcin nga dhunuesi i saj i alkoolizuar, i cili rriti edhe fëmijët në një mjedis dhune, sharjesh, pasigurie dhe rreziqesh, pasi edhe ai është i sëmurën nga organet e shkatruara nga pijet dhe merr një grusht ilaçe që i gjen me vështirësi nga që nuk punon askund. Jam bërë në një gjendje që deri këtu ka ardhë fundi që unë nuk mund të adhuroj më atë loj njëriju. Sa do keq të më vije, sepse kam kalu 32 vjetë me te, por nuk mundëm të adhuroj më. Thash, këtë dëshkoj drejtë divorcit, por ama për në polici nuk e qoj. Nuk e qoj se nuk kemi, dhe më thonë, një kapacitet, nuk e kam pas kur këtë gjion që ta qenë polici. Asë një, atë i kam lënë zotin për këtë gjëra, unë da divorcoj dhe asë që tjetër. Në qendrë komunitare sot për të ardhmen, ekspertët pohojnë se me gjithë që drama e Teutës është shokuese, ky është një rast që mund të konsiderohet i lehtë në krahasim me dhjetra gra dhe vajzat të tjera që kërkojnë aty ndihmë në kushte disa herë më të rënda se ajo. Dhuna është një plagë shumë e rëndë që gjymton shoqërinë shqiptare dhe që shfaqet në forma të ndryshme. Shfaqet si me vrasje, me dhunë, me plagosje, me kërcënime, me abort selektiv, me martesa në kohë të hershme, si që ishte dhe rasti zonjës që sa po intervistuat, apo dhe me diskriminim. Aktualisht gjatë këtij viti janë bërë 3600 denoncime, 2000 kërkesa për urdhra mbrojtje nga gjykata dhe 14 gra kanë humbur jetën vetëm nga dhuna në familje. Për ditë në qendrat tona, si në qendrën për zhvillim komunitar sot për të ardhmen në Durrës, në Tiranë, në Puk apo edhe në Lesh, ku ne jemi pjesë e mekanizmit referimit kundër dhunës në familje, kemi raste, ndjekim raste të vazhdueshme për jo vetëm për t'i adresuar ato në institucionet përkatëse, por dhe për t'i nxjerrë nga dhuna dhe për integrim. Pas divorcit nga babai i dhunshëm i 5 fëmijëve të saj, Teuta nuk ka asnjë plan për të ardhmen e vet. Pas këtij vendimi, ajo është sërish në rrugë të madhe, pas tre, pa mbrojtje, pa punë, pa të ardhurat dhe pa sigurinë për jetën, që duhet i jepte një familje aq e madhe, të cilës ajo veti dha jetë nga e vetja për 3 dekada. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.